A lejohet të shkojmë verës në det apo në Strugë e kështu me radhë? Po, edhe në Strugë, edhe në det, edhe në oqean, ama ku s'ka haram. Mushi me gjetë një vend. A të kuptu tash? Këto ju për t'rit më shumë ti, nuk ka haram me hi n'ujë. Ama shta të hi n'ujë. Unë se pasha, baba me si këto, bëz bëz kënejna, ajo, normale që e ban haram. E kuptut? Ti edhe në xhami, Allahu Ekber, dum njënin. Dam njënin e shkelë, haram a hallall? Haram, në xhami kjo ardhë, me këtë burra, i e në hinë gjynah. N'deti, nëse shkon ka vende, nëse do muslimani me e gjetë një vend, mundet me e gjetë valla. Ka vende edhe në deti që mundesh m'u knaqë veç familjen tonë, dhe se vetë pa hinë gjynah. Por edhe n'Strugë, shko dhe një kohë, kur Qa, pas e gjeni u bash Ramazan, se ja nisin me bo pyetje, a ban mu la Ramazan, a s'ban mu la Ramazan. Lene Ramazan, mos e la hiq. Po mendoj, kështu n'deti, që kështu duhet mu lajtë.